Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin e radhës, në emisionin Pult. Një nga sektorët e shoqërisë sonë, i cili ka qenë apo është lënë anash prej pas luftës së deri më tani, është sektori privat. Për të diskutuar lidhur me këtë sektor, sonte kemi të ftuar kryetarin e sindikatit të pavarur të sektorit privat, zotëri Jusuf Azemi. Përshëndetje zotë Azemi, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje dhe mirë se gjej. A kishim mundur më na dhoni opinion? Apo do të pajtohem me konstatimin tim që një nga sektorët e lënë anash është sektori privat, që nga pas lufta deri më tani. Realisht ne është një diçka që nuk na pëlqen ta themi, por është shumë vërtet që punëtorët e sektorit privat të Kosovës që nga pas lufta, normal që dhe para lufte dihet çfarë gjendje kemi qenë, dhe që nga pas lufta nuk kemi asnjë mekanizëm i cili është munduar që spakut këtyre punëtorëve të jepet një vullnet ose të jepet një shtesë pozitive, por qeveritë dhe pronarët e kompanive në veçantë gjithëherë kanë drejtuar këta punëtorë ose këtë kategori vetëm si po të themi një lloj makinerie që duhet të punojë, po marr asnjëherë me të drejtat e tyre, të cilat jo garanton ligji, marrëveshja kolektive dhe ligjet tjera të cilat kanë të bëjnë në raport punëdhënës dhe punëmarrës. Realisht ka shku një periudhë për cilën ne nuk kemi bërë të rësnit më dha, pasi që kemi ditë se dalja pas luftës si pasojat e veta dhe kemi ditë që nuk do të mund të rinjallu me njëherë. Kemi qenë të durueshëm, kemi punuar atëherë kur pagat nuk kanë qenë nivel, kemi qenë të durueshëm atëherë kur nuk kemi pasur legjë të punës, marrëveshje kolektive dhe po thuj se kemi qenë në gjithëherë të zhveshur. Por sidomos në kohën e fundit, po flasmi ndoshta në 50-shin e fundit ose pak më gjatë, definitivisht ka ardhur deri te një përcaktim ose deri te një vetdije sindikatës se pronarët e kompanive, por edhe shteti nuk e bëu asgjë për ta punëtor. Por fatkeqësisht, domethënë tani kemi një gjendje e cila ka ndryshuar e më hershme dhe tani ne kemi informacionet e përditshme pasi që jemi për çdo ditë në teren që duke mos u marrë me të drejtat e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës, këta në një fazë tranzitore kanë bënë nëse ka punu dikon dhe qëllimi kryesor i këtyre punëtorëve është ikja jashtë, sepse nuk ka ndonjë synim dhe nuk ka ndonjë bazë dhe nuk ka ndonjë arsyetim se nesër do të bëhet më mirë. Zotë Azemi, so antar ka sindikata e juaj të cilën e udhëhesni dhe so është e vështirë më antarësu apo me pos vullnetin, guximin, të jenë një punëtor në sektorin privat, pjesë e sindikatës së juaj, cilat janë këto vështërsi deri te antarësimi në sindikatën e juaj? Realisht, unë du të them atë që shifra se sa kemi antarë të sindikatës, ne kemi pasur një legjë, po tash për cilat kemi qenë të licensuar sindikata jonë për 3 herë e radhës dhe që nga viti 2000 e tutje kemi plotësuar gjitha kushtet që t'jemi antarë, që t'jemi degë me gjitha drejtat e barabarta, po themi fatkeqësisht edhe në deri në vitin 2021 në fund të këtij viti kemi pasur një afat për cilën unë mendoj që Ministria e Punës, ish Ministria e qeverisë kaluame, jo kjo, nuk ka ditë çka të bëjë dhe prapë na i ka qitë kriteret që për të riregjistruar një performës, po edhe ne jemi në nivel të Kosovës, me sa kom informacione nga dikon rrëth 20 deg të sindikata që jemi dega e dytë pas sindikatës arsimit e cila kemi marru licencën ose që me cila t'i gëzojmë të gjithat të drejtat i kemi përbu gjitha kriteret që t'jemi deg e sindikatës sektorit privat Kosovës. A është e vështirë, është shumë e vështirë, pasi që ne në shumë kompani kemi organizim, po themi kështu, organizim të hapër, sindikal, por kemi edhe shumë punëtorë, të azam, sigur se edhe në Malin Shreft, cilat janë antarë të sindikatës, por ata nuk guxojnë më deklaru para pronarit dhe se janë antarë të sindikatës. Andaj ne kemi një shtrirje në nivel të Kosovës, kemi bërë një punë jashtëzakonisht shumë të madhe, po bëjmë një punë shumë të madhe, po shumë e vërtetë që për ta kryer një punë e cila do të cilë të rezultate nuk mjafton vetëm një napal, për duhet të jenë të dy palët. Në kohën e fundit ne kemi rezultate si të mas në raport punëdhënës dhe punëmarrës, ku nuk është ndërmjetësuese dhe qeveria e Kosovës, pasi që e themi me të drejtë që qeveria e Kosovës për 3 vite këta punëtorë të sektorit privat të Kosovës i kalon pa një marrëveshje kolektive, e cila është sigurisht njeriu të lajsh pa
pa njërë ndorë, a në farforme pag minimalit cilën ju e dini që i poflitet kohët fundit po thuri se rati për zhëmët dhe janë disa qërti por që ka të themi është me rëndësi kjo që me që shtetin na i imponojnë dështa ka bëhet në një qëllim që diken prej sindikatare, si dhe mas ato sindikatare që ka qenë matë zeshme që ju kanë prish pa kratin që e vris kanë pas qëllimin që ti qesin jashtë lojë për me gjithate kjo sindikat ka një administratë jashtëzakonisht shumë të mirë, ka një antarësi shumë të organizume, shumë të mirë dhe tani ligjërisht ne jemi të regjistruar, po thamë, pas 20 vite luftë dhe tani vazhdojmë aktivitetet tona. Në aktivitetin e ju pa dëshëm që për cilin gjendjen e punëtorve në sektorin privat. Cila është kjo gjendje e punëtorve në sektorin privat? Po flasëm në përgjësi, sepse ko dalime nga një ndërmarin e ndërmarin tjetë. Ne në gëzojmë asë një herët që themi që gjithçka është keqë, është shumë e vërtet që edhe për në altë kompanijë, ka për në altë kompanijë që janë të disiplinuar dhe nuk ka ndërta një nevoj për një mikqyri asë nga shteti, asë nga sindikata, por gjithë respekt për ata, por ne në shumicë në raste kur bisedojmë për ato problemet cilat i kemi, sepse qëllimi jonë është që këto probleme një farhuan me të evitohen, dhe po problemet cilat i kemi, na i kemi probleme duke u nisur nga ajo ma elementare që shumë punëtorë, që jo themi gjithëherë, mbi 50% punëtorë në sektorin privat i kemi pa kontrata punë dhe në moment kur punëtori dhe punëdhënësi nuk kanë një marrëveshje kontraktuale në mes njërit dhe tjetrit, atëherë dihet çka mund të ndodhë. Po kemi edhe raste ku normal që kemi kontratën e punës, por pronari i kompanisë nuk e zbaton ato dhe është shumë normal që dëmtohet punëtori dhe duke u nisur nga ajo që kemi po themi gjëra jo të mira edhe nga mungesa e kontratës, edhe nga mungesa e mos zbatimit të asaj kontrate, kemi mungesë të dhënjes të pagës me kohë, kemi munges të dhënjes pose të pagesës të cilën a i kryen shërbime dhe janë një krah problemet cilat mendoj që jemi vanuar shumë dhe pikresht për shkak të këtyre vonesave punëtorët e sektorit privat të Kosovës orientim përfundimtare kanë që si dilet nga këtus pasi që nuk përshojnë një perspektivë. Cilat janë vështërsit më të theksuara të cilat adresohen tek ju punëtorët në sektorin privat? Po, fakti që një punëtor mund të shkojë sot në punë dhe nesër mos takoj të drejtën me shkuar, domethënë është pa asnjë kriter, është një ndër frikat e para. E dyta është ajo që këta punëtorë po punojnë jashtë orarit, po punojnë në kohë bukur të gjatë, po punojnë një farëforme pa ju bërë pagesa konform punës që e bëjnë në gjithdo formë është mungese pagesës e trusit është mungese kemi pjesën dërmuese punëtore të sektorit privat të Kosovës nuk e gëzojnë të drejtën e pushimit vjetor për një një ditë kryesisht ju këtu keni që nësat paka shumë bëna një vizit keni punëtore shumë ahur të kompanive të mëllat cilat realisht gjatë gjithë vitit ka 12 ditë pushim vjetor duke logaritur edhe ato ditë e vikendit që i bje që ndashtar nëse e rëmlaksojmë të ditë gjatë gjithë vitit nuk ka ma shumë pushim vjetor ne këto problemet cilat tani për i flasmi me që jam për herë të parë në këtë studio duhet të thëmë që këto gjitha qeverite më hershme i kanë pas këto shqetsime tonë në tavlinat e dyre për me gjithate dhere me tani nuk kanë bërë pëthuj se gati a zhë dhe vetë fakti që ne kemi dikon në bitë 60.000 bizneset e regjistruara ku punëtorë të sektorit privat kryjnë shërbimet të tyne dhe përmbi 60.000 kompani një farëfor monitorohen se kontrolohen vetëm me 27 inspektor punës si mas një logarije që ne kemi bo për të vizituar gjitha këto kompani që sot i kemi aktive inspektoratit të punës vetëm për të vizituar i vyen 12 vite që të bjen një rreth qarkor dhe dihet do të të me 27 inspektor kur këta inspektor për pas që kanë me inspektu ose me mbikëqyri ligjin e punës, parveshën kolektive, ligjin mbi sigurin dhe shëndetin punës dhe shumë ligjet e tjera, atëra në farëforme vinë betajot definitive që edhe për tishën njerëzit ma superlativ në botë nuk do të mëshin të kishën rezultatet cilat ne i presim. Zotja Zemi, të gjitha këtu kërkeset e cilat i përmendet jo, sa janë të bazura, në mështetra, një legislacion, kanë mështetje këtu kërkesa, këtu nevoja të punëtorëve, apo mungon edhe aspekti legislativ?
Ne normal që themi që kemi një vi hierarhike të ligjeve, po themi të mira, megjithse gjithëherë ka nevojë për përmirësime, por megjithatë ne themi letë implementohen ose letë zbatohen ato si janë kështu, sepse për ne për momentin do të ishte të mjaftueshme. Dhe handicapi më i madh është ai sepse nëse po themi kështu e ndan një punëtor mirë individuale pasi që nëse në prezencë të pronarit të kompanisë pyet ai heziton të tregon gjendjen, por jemi shumë të bindur që as 10% nuk e mbulon po themi legjislacioni, zbatimi i legjislacionit në nivel të Kosovës këtë kategori të punëtorëve pasi që i mungon ose i mungon pushimi vjetor ose i mungon pushimi mjekësor ose i mungon edhe pushimi i vikend ose i mungon trusi ose shumë gjëra të tjera për cilën përdo nëse 10% i këtyre punëtorëve do të jetë i kompletuar, ne sigurisht se do të ishim paksa po them kështu të gëzuar, por as kjo nuk është ashtu siç pretendohet ose siç thuhet në opinion. Domethënë është një gjendje kaotike për të cilën rezultatet vetë fakti që mbi 200.000 njerëz kanë aplikuar që dalin jashtë vetëm për 4 muaj të tregon se çfarë gjendje jeni. Sa është e vështirë, sepse ju si sindikat të sektorit privat jeni mes tri polëve. Mbrojtjen e punëtorëve privat, mes ndërmarrjeve ose kompanive dhe mes institucioneve shtetërore. Cila është përballja? Cila është ballafaqimi i argumenteve mes këtyre tri polëve? Që jeni realisht mes dy polëve ka shi punduar? Faktikisht, po, ne i kemi dy partnerë përballë dhe jemi të vetmi në njërën anë. Të themi të drejtën, me kohë pronarët e kompanive janë duke e kuptuar qartë se nuk bën pas sindikat dhe aty ku kemi qasje na e kanë kuptuar që sindikata në asnjë rast nuk është interesuar që të bëhet destabilizim brenda kompanive. Ne jemi të vetëdijshëm se nëse një farë forme qëllimi jonë është vetëm të përfitojmë ne pa përfitu edhe kompania, sepse ne jemi direkt në varë nga pronarët e kompanive dhe gjithare urojmë dhe jemi shumë të kujdesshëm që kapitali kompanisë një farë forme të mërë të atë pjetën jo të pozën. Sa e përket të raportit dhe këtë du të themë, po, ka pas hezitim jashtë zakonisht shumë nga kur kemi pasur raporte jo të mira në mes të pronarëve, kompanive, punëtorëve dhe ne si sindikat, por me qasjen tonë, me futjen brenda, e kanë kuptuar dhe kemi kompani jashtë zakonisht që bashkëpunojnë shumë mirë. Dhe unë mendoj që në interes të kompanive, sepse nëse një problem lindë me punëtor, atërë nuk kanë nevojë punëtor që me njëherët të vazhdojmë të inspektorat i punës, pasi na një farëforme jemi si pjesë e amortizimit, sepse shpeshare në shumicë në rasteve, nëse vinë deri të mas marveshjet mes pronarit dhe punëtorit, hyjmë aty në mes dhe të rëgojmë anën juridike, pasi që shumë punëtor normal që mund mos me ditë drejtën e tyre, për edhe pronarit, dhe që të dy partë një farëforme afrohen dhe zhënë probleme. Sa e përket raportet me qeverin e shtetit, të jam shumë i sinqert, ne kemi pasur hezitime, kemi pasur shtyri edhe në të kalumen me qeverit e ndryshme, por me gjithate kemi arrit shpesher rezultate jo të knashme, por kemi bo lëvizje në raport për në dhansë, për në marës, por në periudën e fundit, sidomos jo vetëm sindikata jonë, po edhe gjitha sindikata tjera, një farë forme, nuk po e gjejmë rrugën e dialogimit në mes të punëtorëve, në mes të sindikatës dhe qeverisë së shtetit, cila mendoj që nuk është në favor të asë qeverisë, nuk është në favor të asë sindikatës, pa asë punëtorit. Një farë forme kemi hynë një farë pozicion, një farë bumerangu, për cilën nuk e di se si do t'ja dalim në skajt, për me gjithate, unë dheri sa tash isha këtu në Malishev, ne dikon për rreth 1.200 punëtor për marrëdhënien e një pagë shtesë për punëtorët e spitaleve, qendrave familjare dhe ambullantave, nuk më të mu marrë vesh me ish qeverinë, gjithësisht me Ministrinë e Shëndetësisë, dhe tani merë konfirmimi se lëndën që kemi qunë gjithë, tani veç ka filluar lëndën të aktivizuar dhe ne shumë shpejt, në shtamrena dy avdite, do të thirën punëtorët dhe jemi bindun që ata do të takzojnë të drejta në dikun rrët 1.400 euro për sisilin punëtorët veç e veç,
Pasi që po themi, mendoj që nuk ka qenë e mirë kjo, por në moment kur të drejtën të nuk mund me realizue në mënyrë ligjore, atëherë edhe ona tjetër është mënyrë ligjore që drejtsinë të ndonë dikush tjetër që ajo është gjykata. Zotë Razevi, pse mendoni, nuk po mund të arrijë një dialog social mes qeverisë dhe sindikatave? Ku janë pengesat në këtë drejtim? Të them të drejtën, unë personalisht me bashkëpunëtorët e mi, para se të vi kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, kemi pasur 2-3 takime dhe shpeshere kom pyet veten në këto takime se ato cili pelu në rolin e sindikatës. Është normale që vetëvendosja ka qenë një parti e majtë dhe ne asnjëherë nuk insistojmë që punëtorët e kushdo qoftë tjetër të votojë cilën do parti. Ne jemi apartia këtu. Por me gjithate, pse nuk po vit dherë të dialogu, unë kam këtë bindje. Pasi që kjo parti ka ofru shumë, një farë, ka pretendu shumë, ka ofru njerëzë shumë, ka premtu shumë. Tanë e të premtim është, s'paku të në e di që gjithë do premtim në fushata nuk mund të realizohet komplet, por diçka duhet të fillohet. Nuk e di sa dhe njëse në vitin 2020 vetë kryeministri Albin Kurti me 5 mars të vitit 2020 e tha decidirisht atëherë, me 5 mars kur nuk kishmi këto ngritje të çmime, paga minimale duhet jetë minimumi 350 euro pasi që nën këtë pagë nuk mund të kryen edhe obligimet minimale ose elementare për familje. Dhe nëse ka thonë me 5 mars, kur edhe atër ishte kryeministër, dhe më thonë, Kurti ne, që ka ndryshoj tash, në 2020 pas ka bërë me qenë paga 350 euro paga minimale, dhe në vitin 2022 po dashka me qenë paga 250 euro. Shtim, tani që është ngritër paga minimale, cilat janë kërkeset e sindikatës e juaj në këtë drejtim dhe sa janë realiste? Në bazë të kontekstit vendor këtu në Kosovë? Në shqyqane, diçka unë po themi që nuk mburëm me të qka jemi duke thënë kohën e fundit. Diçka du të kemi të kjartë. Oferta dhe kërkesa e bojnë dhe vetën. Mungesa e fuqisë punëtore nuk e vetë asë kryeministrin, nuk e vetë asë ministrin, nuk e vetë asë kryetarin e sindikatës. Sepse, ajo ka avancu. Ne e patëm dje një tërëjë të rëmbëllakët, të cilën e organizojë Alianca Kosovare e Biznesit, dhe patëm prënartë kompanije aty që e thanë decidivisht. Ne nuk e kemi problemin e pagës minimale, ne kemi problemin e mungesës të punëtorëve. Dhe tash, jenë dy gjona për cilën me thëmë shpesherë, me pagën që ne si sindikatë e sektorit privat Kosovës kemi përbazu, po kjo ka qenë para 2-3 ditë, në të harrojmë, sepse tani mendoj që ndashtat duhet jetë 450. Me shpenzimet që ne kemi logarit, është mërë minimum. Një antarët familjes e kemi logarit që duhet më angër gjatë gjithë ditës 2 bëreka. Dhe, për të saktuar paga minimale, është regull kriter që paga minimale një punëtor duhet të mbaj edhe 3 antarë të familjes, ose ma mirë të themi 4 antarë të familjes. Dhe kemi logarit me nga 2 bëreka mrenda ditës, dhe në këtë logarin që a kemi bo që është për pas 2 bëreka që i bje dikon rrët 260 euro për se cilin muaj, e kemi logarit 50 euro shpenzimet rrimës dhe shpenzimet të tjera të nevejshme elementare, e kemi logaritur 40 euro që gjdo familje mund të ketë 2 fëmi që duhet me qunë shkollë dhe ata kemi logarit që ata 2 fëmi gjatë gjithë mujt mund të shpenzojnë 20 euro, dhe kemi bo një logarit atyre dhe tëra që ajë punëtor do të baj shpenzime për vajtë i ardje në shtëpi. Dhe mërë në menë, në gjithë këtë logari që është 400 euro, ajo familje nuk ka internet, ajo familje nuk ka telefon, ajo familje nuk guxon me usmu sepse nuk ka mjete, ajo familje nuk ka rekreacion sepse nuk ka mjete, dhe me thonë një farëforme, shumë më mire kanë të burgosit që janë në burgje, kanë një farëforme stimulim shumë atë nëse sa një punëtore që li përmën, dhe është diçka për cilën, po e thamë decidivisht, neve tani më nuk në interesan paga minimale saj përsa këton qeveria Kosovës.
Pagën minimale e përcaktojmë ne, sikur se ju që vini me kry detyrën e juaj, që në raport me punëdhënësin e juaj, ti thu, unë pagën ose shërbimi jam kushton kaq, nëse dëshiron me marrë ja kum ke, nëse jo, nuk të obligon ty as kush e as punëtorë të tjerë që të nënshkruajmë një pagë merë 400 euro. Ne faktikisht, edhe kjo çka po themi, ju lutemi paga minimale si aktar që janë punëdhënës, punëmarrës dhe qeveria e Kosovës, qysh në vitin 2017 ministrat, pas ministrat qeverisë Kosovës, pas punëdhënësve dhe pas punëmarrësve jemi dakorduar në vitin 2017 që paga minimale duhet më qenë 250 euro. Të më kam nejtë vetëm në nëshkrimi i kryeministrit, sepse jemi dakorduar. Dhe nëse jemi dakorduar në vitin 2017, gjitha këtërët që paga tjetë 250 euro, sot jemi në vitin 2022 dhe për 5 vite, mos në ndryshoj se kur dihet që sidomos në këtë vit ngritje e norme të çmime, dhe unë e tham me këta. Për të saktuar pagën minimale duhet të jenë ata aktorë të cilët me të vërtetë e ndinë problemin e punëtorëve, e ndinë problemin e të varfërve, por nuk mund të saktojnë pagën minimale ata cilët nuk e dinë çka është varfënia, pasi që gjithë këta një pjesë bukur e madhe që janë aktorë për të vendosur për pagën minimale, ata jo që nuk e dinë çka është varfënia, po ata nuk e dinë çka është me vetë buxhetin tyre në 100.000 ose 200.000 euro. Jeni marrë parasysh këtu apo i keni delegu këtu mendime, këtu opinionet të juaja si sindikat qeverisë të vjen parasysh këtu apo rregullisht ne po themi jemi me stafin tim shumë aktive çdo lëvizje në lëvizjen më të vogël, sepse ne kemi çuar një shkresë kryeministëve kur kemi menduar që paga duhet të jetë 400 euro, po tash shpeti në bazë të rrethonave do të kërkojmë spakut që ata ta kanë parasysh që paga më nuk mund të jetë as 400, do të jetë 450 euro. Do të thonë që ne jemi gjithherë aktiv dhe gjithherë çdo ndryshim e përcjellim tek institucionet tona, pa marrë parasysh sa e respektojnë ata, por në këtë rast, po e them kështu decidivisht, nëse do të jenë me neve në rregull, nëse nuk do, ne kemi rrugën tonë dhe neve nuk na intereson çka thotë qeveria. Do të jetë rruga e sindikatës së pavarur. Rruga e sindikatës pavarur nuk është që do të jetë tani e tutje, por kjo ka qenë edhe më herët, sepse ne qysh në dikun tetor të vitit kaluar kemi thirrë antarësinë që mos të nënshkruaj pagën 950 euro pasi që janë kriju kushtet. Dhe tani ne jemi të vullnetit të mirë që nëse këta aktor mund të merrni vesh me ta që paga minimale të jetë 400 euro, ne jemi shumë në farkun të kohshëm, por nëse jo, tani nuk mbarmi nga ata. Tani na mbarim vetëm nga puna jonë, nga shërbimet tona, sepse gjithë këta pronarët kompanive të cilët shqeqoni, nuk e di unë sa dalin njerëzit pa thëmë të shqeqojnë në realitetin, por pronarët e kompanive kanë një shqecim njerëz zakonisht shumë madhë. Në rend të parë punëtorët të cilët njohin lamin e punës njerëz zakonisht shumë mirë, ata kanë një, por në rend të dytë tash është mungese punëtore, edhe aty ne po themi shumë atë thjeshtë dhe jam shumë i bindun, si mas dhanave që ne po kontaktojmë me pronarët kompanije, shumë projekte kanë me stagnu, nuk mund të shkojmë për fora. Zëtë e zemi, so ka mbulesë, so mund të mbulenë, qeveria edhe ndërmarjet një po 400 euro, a është e mbulushme kjo? Mas pari që që unë mendoj që qeveria pe i mërë në qafë pronarët e kompanive, i kanë futë në mesë zjarëve pasi që qeveria Kosovës fiton nga kjo, nuk humë nga kjo. Qeveria Kosovës ka një, po them, një kostë që ka dikon rrëth 1500 punëtorë të cilat punëtorë teknik dhe punëtorë të sigurim fizik që i ruen objektet shtetnore. Për ndryshe, qeveria Kosovës, nëse një pronarë kompanis ka pagua kontribute për një punëtorë për 250 euro, ta shpagun për 400 euro, dhe mund bugjeti i Kosovës rritet, por me gjithate, po them i kështu, nuk janë duke u bërë llogaritë si duhet, sepse unë mendoj që ne kemi një ikje më të madhe se sa në periudhën 90-99. Atëherë punëtorët kanë ikur për shkak se i kanë dëbuar serbët nga vendet e tyre të punës dhe tani po i dëbojmë na. Dhe 90-99 gjithë ata që kanë shuar Kosovën e kanë pas një qëllim përfundimtar. Në moment kur krijon kushtet ose po them kur vjen liria në Kosovë, ata do të kthehen edhe një numër bajgi më i shty. Por tani këta që do të ikun faktikisht domethënë nuk e kanë asnjë shpresë që do të bëhet më mirë nesër këtu. Në një farforme qeveria apo zyrtarët e qeverisë kanë dalë me një shifër
265 herë, nëse nuk gaboj. Sa mund të jetë pranueshme për sindikatën e juaj kjo dhe cilat do të jenë hopat nëse nuk do të jetë pranueshme për sindikatën e sektorit privat? Ne e kemi përsëritur tashmë përsërisni. Çfarë do paga që qeveria e Kosovës bashkë me aktorët e vet të bjen për neve është jo valide dhe neve as nuk na ka interesuar, po as nuk është duke na interesuar. Neve na intereson nëse mërëm e vesh për pagën 400 euro, për nëshën, ne kemi rrugtimin tonë, ne për të rasim për çdo ditë punëtorët, kërkoje ato qka ti po e jep. Dëshira punëtorët është që ta ketë pagën minimale 400 euro, por nevoja tina bën që të punën edhe me 250 euro. Ku qëndrën këtu, kush shmën të mbolen, kur e dim që nuk ka të ardhe, mund të mos ketë të ardhe dikën tjetër? Nëse, shembol, nëse dikush e një pjesë bukure madhe e punëtore të nga Malisheva do të utajnë Prishtinë dhe Anasjeltas. Nuk ka nevoja tina i kërkush me i thonë që e pa nuk den paga 250, sepse në fakt nuk den. Tanej, po du me thonë këta që rrethanat të obligojnë, sepse ne kemi edhe ta shumë punëtore të cilët ma logari kanë të qëndrojnë në shpesë sa të shkojnë dhe të shpenzojnë. Dhe nëse një punëtore, që farë do qoftaj, utajnë nga Malisheva, në Prishtinë dhe Anasjeltas, me këtë shpenzime që kemi, nëse pagën minimumi nuk e ka 5 njëra, e nuk ka logari me shkun Prishtinë. E ki një otim, e ki një ushqim, i ki e disa gjana, pa thëmi kështu, elementare gjatë ditës, për cilën kur të këshishë në fund mujt, nuk mund të del bile-bile edhe hinë minës. Zëtë e zemi, për pas pagës, sektorin privat e balafaqorën edhe me shumë me vështërsi, si që përmendoj në këllim, që mund të jetë siguria, pastaj urori i te zgjatur i punës, drejtimi jo i barbarë si në sektorin publik, për shembull në sektorin privat, ka 6 ditë punë në sektorin privat, 6 ditë punë në sektorin publik, 5 ditë punë, urori tjetër, drejtmoni tjetër, i keni paraqitur këtu kërkesën ndaj institucioneve jo, që të kenë përgjigjur? Jo, zakonisht po i prekni disa gjëra, po themi shumë të arsyeshme. Gjithkunë në botë, në pjesën ndërmuese, pagat e punëtorëve të sektorit privat janë më të avancuara se sa në sektor publik. Gjithkunë për një vend pune më shumë luftohet në sektorin privat se sa në sektorin publik. Tek ne është e kundërta. Dhe shpeshherë ndoshta po e them kështu me ironi, ne po punojmë dhe të tjerët po i gëzojnë këto. Ne, menimen, gjatë kohës pandemisë unë kam bërë një ftesë, një thirrje. E me që sektori publik pjesa dërmuese ka qenë në përshtëpia, s'kanë bukura shpenzime, s'kanë shku në punë, me vendimet qeverisë shumë normale, të arsyeshme. Dhe këmë thonë, me që jemi në gjendje të jashtë zakonshme, dhe ne po do të me punu, po ju po pushoni, e jam një bispaku të pagat tjenë të barabarta. Këto spaku të bëjmë. Dhe këto që përthëm ju, sektori privat është i hendikepuar nga vendimet e qeverisë të Kosovës, dhe për shembull jo vetëm te paga, po derisa në sektor publik ligji i punës dhe ligje të tjera që kanë të bëjnë raport punës për mars implementohen bajegi mirë. Në anën tjetër tek punëtorët e sektorit privat të Kosovës, domthonë paga është shumë më e vogël, trefish më e vogël. Implementimi i ligjeve është trefish më e vogël, domthonë në çdo formë, në çdo aspekt këta punëtorë janë të hendikepuar. Dhe faktura gjithë thujnë është orientimi i punëtorëve për dalur jashtë. Elemente që është parë, apo një dritë që është parë për sektorin privat, ka qenë fatkeqësisht, të themi, kjo është përngulja e masive e popullatës së rinisë nga Kosova. Cilën shkomente ose opinioni ju lidhe me këtë shpërngulje të madhe të qytetarëve nga vendi tyre, ku sot e përmendë dhe ju shumë ndërmarrje kanë rrezik që ndoshta do të mbyllen në mungesë të punëtorëve ose të importohen nga vende të ndryshme. Ose rrezikisht kanëherë krijon një përshtypje, një bindje që dikush qëllimisht është duke i bërë këto veprime për me ikë jashtë. Nëse vetëm për 4 muaj kemi 200.000 aplikime për me dalë jashtë, hajde të llogarisim, domethënë mbrenda një viti sa shkon dikon rreth 400-500.000 njerëz që të cilët do të aplikojnë me dalë jashtë. Dhe, po thamë fatkeqësisht dhe është shumë e rëndë kjo,
dalje masive në këtë formë nuk kemi pasur as para lufte. Dhe gjitha organet i kish kompetentit dhe mos dilet spakut me një mekanizmin më të vogël, me dalë me gjithë një mekanizmin me thonë ju lusmi, unë garantoj ose unë kam një program që mbrenda 6 dite spakut do të shihen sinjalet pozitive. Kjo nuk po ndodh dhe ikja këtyne punëtore po bëhet në heshtje dhe s'po merret askush me ta, absolutisht. Ne kemi tërhequr vërejtje. Përqindja më e madhe është nga sektori privat. Po, shqyqa, në vendet përëndimore kryesisht me viza pune përshkojnë ata cilat janë profile të mirë, ata cilat paguhen mirë, sidomos në ndërtimtari, kemi në gastronomi dhe kemi në infermeri, kemi jashtëzakonisht një numër shumë i madh dhe nuk e di qysh nuk i shqetëson këta njerëz në rend të parë pronar të kompanive, po edhe qeverinë, shtetit tonë, kjo ikje kështu masive, kjo dalje për cilën nëse kështu vazhdon, sidomos ka më vazhdu, unë kam një bindje që diku brenda një viti e gjysmon nuk kemi pas punëtor të moshës 20 ose deri në 50 vjeç. Absolutisht ata synimin e kanë me dalje sepse një gjenerat, për shembull tani më gjenerata ime nuk ka ku të shkojë sepse nuk e marrin. Përndryshe çdo i ri, vetëm dje në Zvicër u kërkuë që ka vende të lira punë mbi 250.000 vende. Nuk vjen sot me të punu kërkosh për 300 ose 400 euro, absolutisht sepse nuk mund të jetoj se cili person për kashorën e bukës a do ta kem nesër apo pas nesër. Edhe ata dëshirojnë që ta bëjnë një jetë sa do kudo solide se një jetë që është bëhet në perëndim, jo tek sikur se tek ne që sonte të kemi bukë për nesër çka do të ndodh, jenë lodhë njerëzit, jenë mërzit dhe funi funit nuk kemi çatë gjendje që të kërkojmë lëmosh pasi që ne veç kemi kaluar mbi 2 dekada që kemi kaluar luftën dhe tani më nuk është asnjë arsye tim që të themi e pa sa kemi dalë prej luftës dhe duhet pasur durim. Zotëre Zemi, a ka qenë kjo shprëngullje masive qytetarëve drejt vendeve perëndimore një lloj këndele pak për ndërmarrjet, sepse më pas e kam një bindje që pak e pa me një sy pak më pozitiv, sepse është trajtuar punëtori jashtëzakonisht jo mirë. Po, ta themi këtë sepse ne për rezultate nuk flasmi, shumë rrallë flasmi, po edhe ky rezultat nuk është duke na kënaqur, sepse në fakt nuk po e them sa për ta thënë para opinionit. Unrime pronarë të kompanive, ata kanë problem me fuqinë punëtore. Se ka ardhur rritja e kësaj page, nuk është merit, të jemi sinqert, as e sindikatës, nuk është merit as e pronarëve të kompanisë, është merit e situatës çfarë e kemi, domun mungon fuqia punëtore dhe ai zotnia tani më me që është i vlefshëm, ai çet pagën vetëm, on tash nuk e çet pagën as qeveria as pronari. Unë kam synim për shërbimet e mia dhe kjo është ajo për cilën po themi është ngrit një rritje e pagave, por jo në mënyrë reale, jo në mënyrë ligjore, është rritë në mënyrë të imponuar, por me gjitha te, po themi, me gjitha te është mirë që është rritë, sepse nuk është rritë nga vullneti, asë nga dëshirë, është nga imponimi. Të në bashkëpunimi me sindikata tjera në nivel Kosovës, ju si sindikat e pavarë sektorit privat? Ka një farë formë mas marveshjen mes të sindikata në nivel Kosovës, por sindikata ime asnjëherë nuk e konsideron që një sindikat nuk do të bashkëpunojmë. Jemi duke bashkëpunuar me të gjitha, me vetmin opsion që pozita e punëtorëve në farë forme të përmirësohet. Do të thotë decisivisht ne nuk kemi asnjë sindikat kundërshtar. Me të gjithë bashkëpunojmë mirë, me dikën më mirë, dikon jo më mirë, por megjithatë bashkëpunimi është në nivel. Zotja Zemi, është një paradoks në Kosovë, ku festa apo dita punëtore është një maj në tërë vendet e botës edhe ato më të zhvilluara protestojnë, ndërsa në Kosovë festohet. Ku qëndron këtu sindikata? Po flas për sindikatën time, spakut dikun për 5 vite rresht ne organizojmë protesta, do të ketë protesta për këtë një maj. Është shumë normal që protesta do të jetë me një numër të kufizuar pasi që nëse e thret një punëtor prej Malisheve ka shpenzime dhe ne kemi vendosur që kryetarët e shoqatave dhe nën kryetarët e shoqatave në nivel të Kosovës
që do t'jen dikun rrët 2-300, s'paku të këta jenë të thirrur që me një marës, me një maj, qeverizë, pronarët të kompanije të tregojnë për shqetsime tona, sa do t'i marrin reale është qështje atyune. Për njëshe, po, ne kemi organizue, edhe pse e dim që do t'hasë në vesh të shurës, si mështë të qeverizë Kosovës, por me gjithate ju e thatë shumë mirë, që ne nuk guxojmë të festojmë, sepse për një maj ose duhet me festu, ose duhet me protestu, dhe ne si duket për një kohë bukur gjatë nuk të ta kemi luksin që të festojmë, por ne duhet protestojmë, dhe ne do të kryjmë këtë obligim ndaj punëtorës si që kryjmë gjitha sindikatat në botë, dhe po them në atë aspektin kemi humbë, vullnetin se diçka do të ndodhë, për e kemi obligim dhe ne këtë do të bëjmë. Zotë Jazemi, nëse shumë sindikatën e jujtë e cilën u dheqe, ndoshta pak është me vështërsi për faktin që nuk po mundet me gjetë një mekanizëm me fuqizu punëtorin, që ndoshta është e përmend një ditë proteste, ndoshta kushton, po ndoshta jep mundësin që të ndëgjohet zëri. Ende nuk është fuqizuar, çfarë duhet të bërë sindikata jujtë në përgjësi, që të fuqizohet punëtorin, që të dinë që e drejta të njerëzore është e babartë, me gjithë drejtat e të tjerëve, që të kërkën të drejtat që i takon si qenë njerëzuar, si punëtor në vendin ku jetën. A duhet të gjenë mekanizma për fuqizimin e punëtorve në këtë drejtim, për adresimin e vështërsive të cilat i ka punëtori, dhe çfarë duhet të bënë sindikata në përgjësi që është krejtë reale. Sindikata është një pol e ndryshe nga institucionit shtetërore, por që të kemi një fuqizim të sektorit privat. Pyetja është shumë e vënë, shumë e arsyeshme dhe ne mund të themi që jo ka vend, po është një organizim që duhet të jetë i pakufizueshëm. Do të ndajnë në dy pjesë këtu. Sa i përket organizimit sindikatës sonë, po themi jashtëzakonisht ka vend për organizime, shumë. Në nivel rajonal, vitin e kaluam është bo, po themi kështu, një rekapitulim edhe cila sindikate, sektorit në cilat vende ka qenë me organizume. Me sindikatat e Slovenisë, Kroacisë, Malitëzi, Macedonisë, Shqipërisë, Bulgarisë e tjera, sindikata e sektorit privat Kosovës si mas raportit që e kanë bo mbikëqyesit e sindikata botnore ka dalë sindikata ma e organizume. A jemi në nivelin që duhet absolutisht jo? A jemi shumë largë? Jemi shumë largë. Por a kemi një bërthom shumë fort e kemi një bërthom? Unë po t'japë veç një spjegim. Vitin e kaluam kur mjekve ju dhan nga 300 euro për shkak të rrezikshmërisë të COVID-19-it dhe e pam se punëtorë teknik, ne qëmë punëtorë të pastrimit dhe punëtorë të sigurimit nuk ju dhanë, dhe me ndërhyrjen tonë, me një protest a dy javore që e mbulum tër teritorin e Kosovës, shteti ju imponua që ta bëj këte. Për të bërë një sindikat fuqishme, nuk ne vitet jetë vetëm një kryetarë se një kryetarë se një kryesi e mirë. Asaj i ne vitin edhe aktër tje, do të kemi një mekanizm mbrejtës të punëtorit, pasi që nëse për shembull ne mund të bëjmë një hap në një kompani dhe nëse nuk e kemi mbështetjen edhe të inspektoratit punës me vlerësu legjishmërinë e punës, atëherë do të thonë ne do të jemi humbë dhe do të humbim edhe efektin para punëtorit. Merrni me mend ju që ne në vitin 2019... Në këto e thënë që nuk ka mbështetje institucionale në përgjithësi. Po, në vitin 2019 ne i fotëm punëtorët në grevë për shkak të vanesës të pagave. Dhe ne në moment kur e pam që nuk po shkon marrveshja si duhet dhe çka duhet, kemi bë një kërkes që inspektorati i punës të ndërhyjë dhe ta një farforme vlefshmërinë e ligjit, ata janë të thirrën që ta përcaktojnë. Dhe që ka bo kry ai inspektori i punës, ka shku dhe punëtorët
I ka frikën, më thonë, kryetari sindikatës që ka fut cash në greje, dhe ju mund të dënoheni, dhe punëtorët të shumë normal që ju thotë pak maj që rreziku ose frika që për largimin nga puna ka ndodhë nga greva. Me gjithat, këtu zëtë razemi insistuva unë që si të fuqizuhet sektori privat që të besën në drejtat që i takojnë, edhe që të besën drejtat. Do të fuqizuhet vetëm edhe atëherë kur inspektorati i punës e kryen detyren me nderë. Nëse unë i fus punëtorët në greve ose në një protest për drejtat e tyre, ai duhet marrë me vlerësu gjendin qysh dhe çka është, dhe ne nuk guxojmë me fut punëtorin në një gjendje ose në një protest në greve nëse nuk kemi mbulesë ligjore. Por nëse ai rrin heshtën, në farë formë neve na imponohet ose më mbyll këtë fabrikën. Realisht institucionet shtetërore asnjëherë nuk e përkrojnë asnjë greve. Ligjërisht. Po kërkesa e punëtorëve e bën që të ndryshojnë edhe institucionet edhe qeverinë. Ligjërisht inspektorati i punës asa jemi ne të obliguar që të luftojmë për të drejtat e punëtorëve, është i obliguar edhe ai me mbrojt drejtat e punëtorit, pa e është i obliguar me mbrojt ose me mbishyrë edhe organizimi sindikal në një kompani që në legjë thotë, nëse unë du me e bo një sindikat të kjo këtu shembol, dhe nëse pronari kompanis heziton ose nuk, ose kom pengesa për organizim, inspektorat i punës është i obliguar me ardhë këtu dhe me i tregu ose me sankcionu pronari kompanis për mëslejimin e organizimit sindikal. Shqy që përdu me thonë, punëtorit duhet të ketë një siguri që për veprimet ligjore që i banë sindikata dhe punëtorit nuk guxon më sankcionu. Dhe tani, që ka ndohet për shumë, ndohet nëse ne nuk kemi të kujdeshëm, mund është me fut një punëtor në një protestë ose në një grevë dhe pronari kompanisë. Mund të largu punëtorin, dhe që e procedura që të largon punëtorin, njerë duhet me shku një 2-3 ditë në inspektorat dhe pas inspektorati mund të shkojmë edhe në gjykatë, dhe të mërsh me prit një përfundim të ati raporti rreth 3-4 vjet dhe asnjë punëtor nuk ka të drejtë. Nëse është një organizim i mirëfill sindikal, mund të paralizojnë edhe ndërmorrin, edhe shtetin, edhe gjithë. Pa i me që... këtu insistojnë që sim të fuqizohet. Me që ju tash di farfurim nga njerë, po mgrini për gjuhe, kemi në aksarase ku punëtorët ma kanë drejtë për mërë në kompanisë në prezencë time. Fatkesisht, edhe ku më di vetën shumë keqë. Por edhe nuk ndodhe kur gjohiq mas andaj. U rahatu njeri, kryti obligimi ndaj punëtorit, po edhe kjo është njerë ndëratuet, po me gjitha të nuk po duhet i thamë ato. Kjo është ekstreme, diska që... Po e mi farformi, po thamë nga njerë ekstreme, po është edhe pjese, nëse ju nuk i respektoni regullat e ju, atëherë dikush të shtirë me zërë, me e po që, po thamë e këmdive të në shumë keq, kur pronari kompanisë fatë kësisht është rejnë prezencë punëtore, sepse ka qenë, po thamë, një farformi megaloman dhe kërkesat që i ka pas, shpesher kanë pas një farbinje që këta punëtor, pronari kompanisë duhet me ta të manipulej, sigur se ndështë ta me thmit vetë që me thmit vetë nuk zënë me e bo ata, por gjanët kanë ndryshu tash. Dhe do tjetë një shtys, jashtë zakoni shumë i madhe, do tjetë një mështetë shumë i madhe, nëse sindikata që tash përmëndej që e ka, inspektorat i punës do të mështetë në aspekt ligjër për veprimet që i banë. Zëtë e zëjë, pandeje që ishë pjesë e misi vredur. Parbej për jështë se unë po të knashtin që spakot në Malishev këtë dhe dhe të spjegaj për zgjane punëtore të sektorit për atë Kosovës. Parbej për jështë. Shku së ndëruar, pandeje të dhe nga ju. Ishëm me kryetarën e sindikatës pavarës sektorit privat, zëtë Jusuf Azemi, ku folëm për kërkesat, për gjithësi, pagën minimale të sektorit privat në nivel vendi. Mirë mbeqë, shihëm në emisionin e radhës.